Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjeku çudit botën, 5 arra në ditë shërojnë këto sëmundje. Ja kush duhet të konsumoj urgjent. Nga një ullumtimi bërë nga universitetet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u treguan përfitimet të mahniqme të konsumit të 56 gram arrave në ditë. Ullumtuesit të zgjodhën 46 të rritur midis moshës 30 dhe 75 vjeç. Të gjithë pjesëmarrësit kishin një rrezik të rritur të sindromës metabolike, e cila gjithashtu është një faktor ndikues në diabetin e tipit 2 dhe sëmundjeve kardiovaskulare. Gjysma pjesëmarrësve ju nënshtruan një dietë e cila përfshinte rreth 56 gram arra në ditë. Gjysmës tjetër ju dha një dietë të shëndetshme, por që nuk përfshinte arra. Rezultatet gjithashtu treguan se njerëzit të cilët konsumuan arra në dietën e tyre kishin funksion të përmirësuar në qelizat endoteliale. Këto qeliza ndikojnë në koagulimin e gjakut dhe në formimin e qelizave të reja të gjakut, si edhe rregullimin e inflamacionit dhe rregullimin e presionit të gjakut. Arra nga ana tjetër ka shumë përfitime të mahniqme në shëndet për shkak të përbërësve që mbart. Sipas studimeve të kohëve të fundit, është përcaktuar se vetëm 5.5% të rriturve mosha 19 deri në 50 vjeç konsumojnë arra, dhe kjo gjithashtu është një fibër shumë e vogël. Në 56 gram arra, rreth 5 copë në baza ditore, dhe ju do të përfitoni 5 gram fibra, 260 ml kalium, 73 ml kalcium, 95 ml magnez dhe 3.7 ml vitamin E. Në qoftë se ju konsumoni arra çdo ditë, atëherë zemra juaj do ju falenderoj. Sipas ekspertëve, arra është një nga frutat më të shëndetshme për shëndetin e njeriut. Mjekët e rekomandojnë atë pasi kanë zbuluar dobitë e saj. Ja arsyet përse ju duhet të konsumoni arra çdo ditë. Ushqimi i trurit, acidet yndyrore omega 3, të cilat gjenden me shumicë arrat, zhvillojnë trurin, përmirësojnë kujtesën dhe procese të tjera. Arrat gjithashtu luftojnë depresionin, janë tepër ushqyese. Arrat përmbajnë shumë proteina, vitamina, acide yndyrore omega 3, lecitinë dhe yndyrna tepër të shëndetshme, vitamina dhe minerale. Arrat nga ana tjetër përmbajnë një sasi të lartë të vitaminës B6, shumë folate dhe tiamin. Gjithashtu arrat përmbajnë edhe një sasi të konsiderueshme të vitaminës E, mangan, magnez, fosfor dhe hekur. Omega 3 dhe omega 6 janë dy acide yndyrore të cilat i nevojiten trupit për rritjen e qelizave, për imunitetin, gjakun dhe parandalimin e sëmundjeve. Sipas ekspertëve, lufton edhe kolesterolin. Sëmundjet koronare të zemrës lidhen me nivelin e lartë të kolesterolit. Arrat, fal prezencës së acideve omega 3, ulin nivelin e kolesterolit të keq. Ushqim për flokun. Vaji i arrave gjithashtu përmban biotin, vitaminën B7, kalium, omega 3, 6 dhe 9. Këto element forcojnë folikulin e flokut, evitojnë rënjen dhe trajtojnë zbogthin. Arra ka edhe veti kundër mykut dhe ajo njëkohësisht mban larg të gjitha infeksionet. Nga ana tjetër, janë një ushqim ideal për lëkurën tuaj. Sipas ekspertëve, vitamina B së bashku me vitaminën E, një antioksidant natyror, ndihmon në luftimin e radikaleve të lira si pasojë e stresit, duke reduktuar kështu rrudhat në fytyrë.
Vaji i arrave ushqen lëkurën, zbardh rrafët e zinj poshtë syve dhe relakson lëkurën. Parandalon sëmundjet e këqija, lufton diabetin e tipit 2. Studimet e fundit kanë treguar se një grusht arra në ditë redukton me 30% prekjen nga diabeti i tipit 2, sidomos tek gratë. Kundër shëndoshjes, arrat përmbajnë gjithashtu proteina dhe fibra të cilat ndihmojnë për një dietë tërësisht të shëndetshme. Për shëndetin e kockave, arra i bën mirë kockave falë përmbajtjes së acideve omega 3. Për tretjen, meqense arrat janë të pasura gjithashtu në fibra, ato janë një burim tepër i shkëlqyer për tretjen, si edhe luftojnë problemet me të. Përmirëson gjumin. Gjëndra pineale në trup prodhon hormonin melatonin, e cila përgjigjet edhe për gjumin. Ky hormon gjendet tek arrat duke e kthyer këtë ushqim në një snek të përkryer për përmirësimin e gjumit. Forcon imunitetin. Arrat mbrojnë kundër ekzemës, psoriazës, azmës dhe artritit reumatoid. Por ajo që është më e rëndësishme është se arrat përmbajnë acide të shëndetshme të cilat mbështesin sistemin imunitar, duke parandaluar edhe riprodhimin e qelizave të këqija. Shëndetin e enëve të gjakut. Acidet yndyrore omega 3 parandalojnë gjithashtu çrregullimet e ritmit të tërraurave të zemrës, reduktojnë pikset e gjakut dhe kanë një impakt në enët e gjakut. Aminoacidi kryesor arginina ndihmon në elasticitetin e enëve të gjakut duke reduktuar rrezikun për sëmundje të zemrës. Arrat janë shumë të pasura me acidet yndyrore omega 3 të cilat mbrojnë shëndetin e zemrës dhe trurit. Ato ulin rrezikun e sëmundjeve të trurit, sklerozës dhe Alzheimerit. Arrat gjithashtu janë të vetmet që përmbajnë sasi, domethënëse të omega 3 me bazë bimore dhe të acidit alfa-linolenik, për të cilat trupi juaj ka kaq shumë nevojë. Përveç acideve yndyrore, arrat janë shumë të pasura me vitamina, minerale dhe fibër. Sipas të dhënave, rekomandohet ngrënia e një grushti me arra rregullisht, jo vetëm për shëndetin e zemrës, por edhe trurit dhe rënien nga pesha. Kjo sepse një sasi e tillë ofron 4 gram protein, 2 gram fibër dhe magnez të bollshëm. Një nga mënyrat më të mira për të mbajtur shëndetin tuaj në nivelin e tij optimal është që ju të përfitoni nga uji i arrave. Uji i arrave përshpejton rënien nga pesha dhe shkrin depozita të dhjamore. Nëse konsumohet rregullisht, ky lëng i jep trupit energji dhe eliminon në lodhjen dhe plogështinë. Uji i arrave rekomandohet veçanërisht për meshkujt mbi 40 vjeç, të cilët vuajnë nga prostata. Për gratë shtatzëna, uji i arrave bën mirë jo vetëm fetusit dhe zhvillimit të tij, por edhe pengon shtimin në peshë të nënës së re. Uji i arrave gjithashtu e ndihmon mëlçin dhe e bën atë më të fortë për sa i përket rolit të saj në eliminimin e toksinave. Ky lëng rekomandohet për njerëzit të cilët vuajnë nga tiroidet dhe kolesteroli i lartë. Uji i arrave është shumë efikas për përmirësimin e tretjes dhe eliminon gazrat e tepërt. Si të përgatisni ujin e arrave? Merrni 10 arra të qoruara dhe futeni në tenxhere. Hidhni 6 gota me ujë dhe lëreni më pas që të zihen për 7 deri në 8 orë në temperaturë të ngadaltë. Pasi të kenë zier, kullojeni lëngun dhe hidheni në një kavanoz qelçi. Arrat ju mundet që t'i konsumoni ose t'i përdorni në ndonjë recetë gatimi. Ju mund të pini një gotë në mëngjes eso dhe një gotë në mbrëmje përpara gjumit. Mirëpo duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet
ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultoni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.